إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Kjo është mësimi i 9 në mësimet e gjuhës arabe. Data e këtij mësimi është 20 Rabiul Thani 1437, 30 i pari 2016. Në mësimin 8, në mësimin e kaluar, kemi folur për një ndarje të emrit Al-Mushtaqu dhe Al-Jamidu. Kemi shpjeguar fillimisht el-Jamid, më pas jemi kthyer tek el-Mushtaq, kemi marruar shpjegimin se çfarë është el-Jamid dhe ndarja e ismul Jamid. Dhe më pas kemi trajtuar ç'është el-Mushtaq. Kemi përfunduar nga trajtimi i ismul Jamid dhe kemi nisur në trajtimin e pjesës el-Mushtaq, ndryshe el-Mushtaqatu. Kemi folur për ismul fa'ili, ismul mef'uli dhe as-sifatul mushabbaha. Kanë ngelë të flasim për ismul tafdili, dhe ismul zamani, dhe ismul mekani, dhe ismul alati, dhe mubalagatu ismul fa'ili. Kemi theksuar gjithashtu se këto janë mushtaqatat dhe ka edhe të tjera shtesë. Disa për tyre i kam shtuar në mësimin e sotëm. Mund të shtohen dhe të tjera, por që t'ja përshtasim trajtimin nivelit, mjaftohemi më kaq. Gjithashtu kemi theksuar se ne jemi në pjesën ku po njihemi me strukturën e fjalës arabe. Nuk kemi hyrë akoma tek pjesa e fjalive. Jemi tek trajtimi i fjalëve, po trajtojmë fjalën në gjuhën arabe, ta njohim si ndahet. Ndarja, struktura, ndërtimi i fjalës, dhe më pas bashkimi këtyre fjalëve në fjali dhe ahkamet, ligjet të cilat dalin nga bashkimi i këtyre fjalëve. Trajtuam se ç'është ismul fa'il dhe dham disa shemu si kataba katibun, darasa darisun, qala qailun, qada qadin. Qëllimi i këtij mësimit të el-mushtaqat është të njihemi me emrat që janë mushtaqatet me përkufizimin kryesor të secilës nga mushtaqatet dhe me shembujt më kryesor për të dalluar si fillim në tekstet të cilat do t'i marrim se me çfarë lloj fjale kemi të bëjmë. Amala muamilun intasara muntasirun istaghfara mustaghfirun ista'ada yasta'idu musta'idun ikhtara yakhtaru mukhtarun. Do i trajtuam në mësimin e kaluar. Gjithashtu trajtuam ismul maf'ul për kufizimin e tij dhe shembuj si kataba kutiba maktubun sa'ala su'ila mas'ulun intasara muntasirun muntasarun intasara muntasarun damara mudammarun. Dhe as-sifatul mushabbaha, sjaruam për kufizimin, e shpjeguam për kufizimin e as-sifatul mushabbaha, fariha, farihun, ta'iba, ta'ibun, amiye, a'ma. Sot, insha Allahu ta'ala, vazhdim pjesën e ngelur nga mushtaqatat, tek ismu tafdili. Ç'është ismu tafdili? Ismu tafdili është emër i cili merret nga masdari. Ç'është masdari? Masdari është emri i veprimit. Emri i veprimit. Darasa, mësoj. Darsun, mësim. Emri i veprimit i zhveshur nga koha, edhe pse mban kuptimin e veprës, ai është masdari. Dallimi mes tij dhe foljes është koha. Tek masdari nuk ekziston koha. Koha nuk është element i mosdarit. Me të vërtet, folja të regon për veprim, por është e lidhur me kohën.
Masdari mund ta mbaj kuptimin e veprimit, e mban kuptimin e veprimit, por është i zhveshur nga koha. Dhe themi është emri i veprimit. Emri i veprimit. Ismu tafdil është emri i cili merret nga masdari, nga emri i veprimit, por të treguar se dy gjëra kanë një cilësi të përbashkët, përveç që një nga këto dy gjërat është më i dalluar në atë cilësi. Pra, dy gjërat kanë të njëjtën cilësi. Por njëra nga këto dy gjërat ja kalon tjetrës. Është afdal, është më i mirë dhe më i zgjeruar në atë cilësi, më i madh në atë cilësi. Ky emër vjen me peshore, ka peshore të vetë. Këtu kemi shembullin e këtyre dy peshoreve, ose kemi theksuar vetëm këto dy peshore, ef'ale dhe fu'ala. Ef'ale është përgjinin maskullore, fu'ala është përgjinin femërore. Mithalu, Zeidun akbaru min Amrin, wa hua atualu minhu. Jam mjaftuar vetëm me këtë shembull, se si që thash, qëllimi këtu është vetëm të njohim kuptimin e këtyre mushtekatëve. Ti dallojmë cilat janë mushtekatët, të marrim për kufizimet e tyre dhe njëkohësisht të njihemi me një pjesë shembësh. Sepse kur të flasim për ismut tafdil, do të flasim edhe për i'rabin e tij, paraqitjet e tij, se si nxirren peshorët e ismut tafdilit dhe me detaje inshallah taala. Por këtu është qëllimi thjesht ndarja dhe struktura e përgjithshme e fjalës. Jemi tek mësimet hyrëse në gramatikë. E qartë, Zeidun akbaru min Amrin. Zeidi është më i madh se Amri. Do të thotë, edhe Amri është i madh. Zeidi është i madh dhe Amri është i madh. Por Zeidi është më i madh se sa Amri. Wa huwa atwalu minhu. Dhe ai është më i gjatë se ai. Do të thotë, të dy janë të gjatë, por njëri prej tyre është më i gjatë se tjetri. E qartë, ky quhet ismu tafdil. Akbaru, atwalu, a'zamu. Kjo është paraqitja dhe dallohet tu që është me ngjyrë të kuqe. Nga mushtakatat gjithashtu është ismu zemani dhe ismu l-mekani. Këto trajtohen bashkë, ismu zemani dhe ismu l-mekani. Dallimi bëhet në mesin e tyre nga konteksti. Kuptohet nga fjala, kanë dy peshore, me fal dhe me fil. Me fal dhe me fil. Janë dy emra të cilat merren nga mësdari i foljes për të treguar vendin ose kohën e kryerjes së veprimit. Peshorët janë mef'alun dhe mef'ilun. Ismu zaman është emri i kohës, është emri i cili tregon për kohën se kur është bërë veprimi. Për këtë arsye quhet ismu zamani, emri i kohës. Pra, emër i cili tregon për kohën në të cilën është bërë veprimi, nësa ismul mekani është emër i cili të regon për vendin ku është kryer veprimi. Dhe këtu kemi shembuj, dëkhala, jadkhulu, medkhal. Ka ardhur foljen nga fidimi, nga folje madhi, dëkhala është folje madhi. Jadkhulu është folje në kohën e tashme, mudari'un, medkhalun, hyrje. Hyri, po hyn, hyrje. Çfarë është, ka të bëjë me vend apo me kohë? Ka të bëjë me vend. Kuptohet që ka hyrje, ka të bëjë me vend. La'ibe, jel'abu, me la'abun. Luajti, po luan, me la'abun. Vend loje, fush. Varet se, si ta të vjen në fjali. Me la'abun, vendi ku luan, pra. Vendi ku luan, mund jetë stadium, mund jetë fusha, mund jetë me la'abun. Gjelese, je gjlisu, me gjlisun. Vendi pra, ku ulesh. Kjo është paraqitja e ismul mekan. Kharaje, je khrugju, me khrugju. Sanaa, jasnau, masnau. Sanaa, bëri, prëlloj. Jasnau, po bën, po prëllon. Masnau, vendi ku prëllohet, fabrika. Hebata, je hbitu, me hbitun. Hebata, zbriti. Ra jahbitu
Mehbiton vendi ku ku zbret. Të pozicionet e të ndryshme fjali, pastaj i përshtatet dhe kuptimi. Këtu kemi një fjali shembull, thotë El Leilu mustawda'ul asrari. El Leilu mustawda'ul asrari. Nata është mustawda. Fjala në origjinën e saj, në madhi është wada'a. Wada'a la diçka. E la diku. E la porosi, e la emanet. E la wadi'a. Wada'a. Mustauda lën kërkon të lej diçka në një vend. Dhe ka këtu për qëllim el-lejlu mustauda'ul asrari, nata është ka për qëllim vendin apo kohën? Është koha ku lehen esrar. El-esrar janë të fshehtat. El-esrar janë të fshehtat. Shumë si fjales sirrun. El-esrar. El-lejlu mustawda'ul asrari. Atëherë, nata është koha ku në të lehen të fshehtat. Ismu zamanin. Ej, waktu stida'i sirri. Pra, ej, e shpjegon, koha e vendosjes së asaj që është të fshehtë. El kalbu mustawda'u al mahabbati. Zemra, el mahabba është dashuria. Zemra është vendi ku rrinë dashuria. Ismu mekani. E shikon mustawda'un dhe mustawda'un dhe këtu. Në rastin e parë është ismu zemanin, në rastin e dytë është ismu mekanin. Ej, mekanu stida'i al mahabbati. Vendi ku në të rrinë dashuria. Dallimi në mesin e tyre bëhet nga konteksti. E qartë, kuptuam se çfarë është ismu zemani dhe ismu mekan, do t'japi një shembull në fundin e mësimit për të gjitha këto mushtaqatat inshallah. Gjithashtu nga mushtaqatat është ismu alati. Ismu alati është emër i cili në shumicën e rasteve merret nga masdari i foljes kalimtare, lazim. Kalimtare do të jetë mutaaddi, në zgabim, do ta korrigjojm. Mutaaddi do të jetë, po shkuar gabim tu. Nuk e kam. Kalimtare është mutaaddi, jo lazim. Lazim është jo kalimtare. Këtu do të jetë mutaaddi. Kur t'i merrni letrat, mos harroni korrigjoni të pjesën. Me shkrim. Me tri gëma, ka tri peshore dhe një e katërt, një të katërt e ka aprovuar Komisioni Gjuhës Arabe. Sepse janë gjërat të cilat kanë lindë nevoja për to në këto kohë. Mi faalun, mi bradun, mi kuadun, mi faalun është peshorja. Mi faalun, po ky emër tregon për një vegël me anën e të cilës kryhet veprimi. Mif'alun është peshore. Peshorja e parë. Mibradun. Barada uftoh diçka. Mibradun diçka e cila ftoh. Ha? Mibradun. Miqwadun qawada drejtoi ka disa kuptime. Miqwadun gjëja me të cilën ti drejton diçka, mund të jetë timoni, mund të jenë frerët, mban do thot kuptime drejtuese, pra mban kuptimin që diçka, një njet i cili drejton diçka. Mif'alun, mibradun, miqwadun. Këto në klapa janë shembuj. Ajo para klapave është peshorja, siç kemi thënë se në gjuhën arabe përdoret peshorja me qëllim që të kesh mundësi krahasimi në foljet të tjera. Peshorja e dytë, mif'alun, si minsharun, miftahun, mihrathun. Minsharun, pra është shara, miftahun është qelësi, fetaha, miftahun, një ale, një vegël, një mjet, me cilën kryet puna e qeljes, e hapjes, miftahun, mihrathun, haratha,
të mbjellësh pra, harathë, mi hradhun është plugu, plugon me të tokën, është aletun, është vegel me të cilën kryhet fi'lu al-harthi. Mi fa'aletun, pëshurja tret, mi kinesetun, mi trakatun, mi sfatun, këto janë gjithashtu pra, mi kinesetun, është fshesa, mi trakatun është çekiçi dhe mi sfatun është diçka që ti sit me të pastron. Fa'aletun është peshorja e katërt, për cilën tham është aprovuar nga Komisioni i Gjuhës Arabe. Ghassalatun, barrajetun dhe shawajetun. Me peshorën fa'aletun, ghassalatun është lavatriqja. Barrajetun është diçka e cila e bën atë që është e nevojshme të jetë e mprehtë. Barrajetun mund të quhet edhe ajo, ja, si punose, dhe kemi në tavolinë. Kjo që pref lapsat, barraje, i thënë një gjuhë në arabë. Shawajetun është ajo cila pjek diçka. Dhe këtu janë esma alat, këtu janë emra, mjetësh, veglash, me të cilat kryhet veprimi, dhe këtu janë peshorët e tyre në gjuhën arabë. Mubalaghatu ismil fa'ili, shumica e librave trajtojnë në pjesën e trajtimit të ismul fa'il. Kur flasin për ismul fa'il, flasin dhe për pjesën mubalaghatu ismil fa'ili. Sepse është pjesë e ismul fa'il. Thjesht ka një peshore, ndrysh nga peshorja e ismul fa'il, ose është pjesë e peshorës ismul fa'il, po që të tregon për më shumë cilësim të personit vepruës të asaj vepre, kur paraqitet në këtë formë. Emër i cili të regon për një kuptim të përsëritur her pas heret, duke të reguar për atë që e ka bërë veprimin. Siç është tek ismul fa'il, dhe kjo emër ka disa peshore më të njohura për i tyre. Po, këtu diferenca midis ismul fa'il dhe mubalaghatu ismul fa'il është se këtu cilësimi është më i lartë. Cilësimi është, dhe thot, është më i lartë se sa si alimun, Allamatun, alimun, allamatun, alim është djetar, allame, djetar i ma. Kam si ato disa peshore dhe kra asyre disa shembuj. Faalun, gjëbarun, mi faalun, mi atarun, faulun, saburun, failun, semiun, failun, hadhirun. Të në klapa janë shembuj. Faalun, shembuj dhe gjëbarun, mi faalun, shembuj dhe mi atarun. Fa'ulun, shembuj sajt, saburun. Fa'ilun, semi'un. Fa'ilun, hadhirun. Të regon për gjdo vepër, se personi i cilësuar me të gjë, është më i dalluar, është cilësimi tek ai më i theksuar, se sa thjesht tek një ism fa'il, i cili në të nuk ka formën e al-mubalagha, exagerimit. Mubalaghatu ismil fa'ili, pra exagerimi i emrit foljor. Ismul marrati. Ismul marra është emër i cili tregon se veprimi është kryer vetëm një herë. Dhe ky emër ka peshorën e tij dhe ka peshorët e tij dhe prej tyre janë fa'ala, af'ala dhe iftala. Këto janë peshorët tek kolona e parë. Tu janë peshorët. Dhe kam sjell shembullin e foljeve. Fa'ala jalasa jalsatan. Fa'ala është peshorja e foljes dhe jalasa jalsatan. Jalsatan që bën det fa'latan. Peshorja e këti mosdarit, i cili është ismu marra. Emër i cili të regon se vepra është bërë vetëm njëherë. Gjelese, gjelseten. Përshëm, gjelese, gjelseten, hafifeten, thumë me dhehebe. Ull një ullje të lehtë dhe iku. Dhe më pas iku. Gjelese, gjelseten, hafifeten, thumë me dhehebe. E përdorin si shprehin.
أفعل أكرم أكرم and roy respectoy إكرامة أكرمه إكرامة كيو ترغون ش أكرمة and roy وترغون دايتي بويار را يهرت ذاتما افتعل اقترب وفوا اقترابة نيافريم را تذاتم Emër këy i cili pra than tregon për kryen e veprimit vetëm një herë. Ky është ismul marra. Ismul hejati. Ismul hejë emër i cili tregon formën se si është kryer veprimi, së bashku me pavarësisht që vjen pas tij. Do të vi diçka më pas që ta bëj më të qartë. Gjithashtu dhe ky emër ka peshorët e ti prej tyre janë fa'ale qa'ade qi'datan qa'ade qi'datan qa'ade të ullës ull pra qa'ade qi'datan qa'ade l'gjundiju qi'data l'abtali ull ushtari dhe forma e ulljes e ti ishte si të jetë ullje e abtalve l'abtal janë ban kuptimin e herojve, të trimave, ingjasoj ushtari në ullin e ti, herojve, trimave, e fale, përshurja tjetër, akbara, ikbaran, akbar të lfaiza, ikbaran, adhimen, akbara, pra e shikon di shka, të madhe, në sytë ti, akbar të lfaiza, e pash me madhështi, fituesin ikbaran, forma se si e pash ishte një ikbaran, madhështi, adhimen, e madhë, shumë e madhë. Ky emër pareqitet në të formë për të treguar pra formën se si është realizuar veprimi. Dhe quhet ismul hejeti. Gjithashtu dhe ismul hejeti dhe ismul marra janë nga mushtakatët. Këto nuk i kemi pas theksuar më lartë, dhe i kemi shtuar në të shpjegimin e sot. Tani kalojmë tek një skic ku përmbledhim në përgjithësi temën e mushtaqatëve. Al-masdar, ne e thamë se çfarë është al-masdar. Al-masdar, si fjalë, al-masdar është burimi, është baza. Është nga aty ku rrjedh origjina, rrjedh diçka, vjen origjina. Këtu kam marr foljen, kam marr foljen nadhara ose masdarin nadharun. Nadharun. Nadharun është shikimi, është të parit. Është masdar. Është emër i një veprimi. Dhe nga ky masdari dalin ju shtaku minhu nxirret prej ti el afalu nxirret prej ti foljet afalet dihet se ne i kemi marr se cilat janë madhin ose mudarion ose emrun e qartë si del në madhi nga masdari folja nadharun nadhara në mudari janë dhuru dhe në emër undhur. Pra nadhara ka ardhur nga masdari nadharun. Nëse e mësojmë foljen, e mësojmë në të formë. Në madi, në vetën e tretë që i themi në gjuhën shqipe, dhe pas saj mësojmë masdarin. Kur mësojmë emrin në njëjës, dhe mësojmë shumësin e ti. Kështu ne arrim të përfshim fjalet e gjuhës arabe. Nadhara, nadharan e vim mrapa masdari me tenuin edhe nëse sësh me tenuin nuk prish pun varet si ta ketë më të leht nxënësi nadhara nadharan katabe kitabatan ose yanzuru unzur nadhara yanzuru unzur to janë tri foljet pra në madhi në mudari dhe në emër të marra nga
مصدري. جيتاشتو نga مصدري فين ذا المشتقات. نثام س نتصير بس مصدري فين فين مشتقات. كوش بيجون بر اسمين الجامد. فا أستيت اسمو ذاتين أستيت اسمو معنى. نثام مشتقات فين عشفار فين اسمو المعنى أو المصدر. المشتقات تجيثا أتو فيال أمرا تنسيلت مرنا المصدر مرنا المصدر. كيف إشتا بيسا الفولية ذا تنسيلت مرنا كم مصدر مرنا مصدر ذا كيف إشتا بيسا أمرا ذا تنسيلت مرنا مصدر ذا. المشتقات إكي من دارنا كتا بامي في دوين ما اسم الفاعل نظر نظر ينظر انظر ناظر نظر ما بام شكو ناظر شكو دسا اسم المفعول منظور ديشكا ابار شكور منظور. الصفة المشبهة كمثال تلسية تلسية إنجان المشبهة باسم الفاعل إنجان اسم الفاعل بروكتار سويتشوت. الصفة المشبهة نظير نظير فورما تشيمر فعلا نغني بوزيسيون نغني تيتر نغا المصدر نغا تك أفعالت أبو تك مشتقات تكتو روان أوريجينن e fjales, por kuptimi mund të ndryshoj. Nadhirun, nadhirun, mban kuptimin e origjinës të fjales, por mban dhe kuptime të tjera. Nadhirun. Ismu të tafdili, andharu. Andharu. Dhe ismu lë marrati, nadhratun. Emër i cili të regon pra për veprimin e veprës një herë të vetme, nadhratun. Ismul hejeti, emri cili të regon se si ishte forma e veprimit në këtë rast e të parit, nidhratun. E pate, nadhra i lehi, nidhrat el hajwani. E pa drejti, një shikim, dhe të regon nidhra, forma e të parit. Isma al-zamani, isma al-zamani lidhë dhe, isma al-zamani, isma është shirë nuni, lill-idhafëti. Isma al-zamani wal-mekani, mandharun, mandhar. Dhe, ismu al-alati, mindharun. Mindhar është teleskopi, që shikohet prej ti dhe thot nga kuptimet që mban mindhar është teleskopik. Kjo është një skem në lidhje me el mushtaqat. Shpresoj që tjetë e qartë tema e mushtaqatve. Sigurisht që kjo tem ka shumë nevoj për trajtim më shumë se sa kaq. Kjo ishte si që tham për të kuptuar strukturën e fjales dhe në ngelin, insha Allah, të alë 2 ose 3 me gjizit e tja për trajtimin e emrit, dhe më pas kalim tek folja, dhe pas foljes, insha Allah, si pas rendi që e kemi treguar, të kalim tek fjalit, dhe aty është pjesa kyqe kryesore, pasit kemi mësuar strukturën e fjales, të hym tek fjalit për të kuptuar regullat dhe ahkamet të cilat dalin, kur fjalët bashkohen njëra me tjetrën. Kjo është e fundi i takimit për sot. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.